Të hënën, në emisionin Ekonomia me Erzën, do të debatohet rreth përgjegjësisë shoqërore korporative. Çfarë është kjo përgjegjësi dhe çka e dallon atë nga bamirësia e filantropia? Filantropia qysh në kohët e lashta, grekëve të lasht, është përkufizuar si përkujdesi për njeriun, për njerëzimin. Kush janë bizneset që japin më së tepërmi për shoqërinë dhe komunitetin? Na e caktojmë çdo vit një shumë të caktuar të cilën e shpërndajmë andej në kategori të ndryshme. Sa e ndryshon jetën e njerëzve një donacion i mirëfillt? Kërkur po më thonë, zemra më ka bërë si mal. Dimoni kur rritet, e çështoj më kune knaqë. Kush thot se duhet të punohet më tepër në ndërgjegjësimin e bizneseve rreth përgjegjësisë shoqërore korporative? Unë mendoj se fare pak biznese në Kosovë investojnë komunitetin. Përgjigjet në krejt këto do t'i mësoni të hënën prej orës 21:30 në emisionin Ekonomia me Erzën. Ndiqeni në Klan Kosova.